Atëre po e filloj me pyetjen për vaksinimin, si që kemi thënë, vaksinimi do të filloj brënda muajt janarë. Natyrisht që do t'jenë, ashtu si që kemi thënë vazhdimisht, do t'jenë mjekët, gjithë personelin shëndetësor, fillot me personelin shëndetësor që punon dhe jep asistencën në të katër spitalet COVID dhe pastaj në urgjensat dhe në reanimacionet. Pa dyshim që i kemi të gjitha të studiuara dhe të plota kapacitetet për ruajtjen e vaksinës, qoftë vaksina që është e Pfizerit, që kërkon ato kushtet e minus 70-75, ashtu edhe vaksinat e tjera, dhe njëkohësisht kemi një listë të plot të të gjithë personelit shëndetësor, jo vetëm që punon në spitalet COVID, po që punon në të gjithë vendit. Pra është një proces i cili është i mirë menduar. Përsa i përket pyetjes tjetra, më te për ishte një sugjerim, do me thëmë duke mua, por që natyrisht ne kemi thënë gjithmonë që beteja COVID-it nuk është vetëm betej e shëndetësisë, është një betej e të gjithve. Pra, ku përfshihet edhe media, përveç strukturave policore që sugjeroni ju dhe që natyrisht kanë qënë të përfshira, inspektoratit e tjere tjere, por në qofë se ne nuk kemi të gjithë, duke filluar nga qytetarët që janë të parë që duhet i zbatojnë dhe jo më kopë çdo informacioni juni përfundon me një thirje për qytetarët për të zbatuar ato masa që ne rekomandojmë, natyrisht që duhet jenë përfshira dhe strukturat e tjera, duke thënë edhe media. Faleminderit. Faleminderit Ola. Atëherë në lidhje me pyetjen e parë, procesi i dinamikës së vaksinimit është një proces që fatkesisht nuk mund të bëhet njëkohësisht në të gjitha vendet e botës, pra ne po ndjekim të njëjtën tendencë, po ndjekim dhe të gjithë vendet e botës, pra do të fillohet me personelin shëndetësor, kur të mbarojnë ato do të jenë ato të cilët janë nëpër rezidencat të moshuarit që jetojnë nëpër rezidenca dhe pastaj të moshuarit në radhë. Pra, dinamika është njësoj si që është në të gjitha vëndet e tira të botës. Gjithçka do tjetë në vijimësi edhe të mënyrës dhe të shpeshtësisë së arritjes së dozave. Pra, po ajo që unë dua të theksoj është e njëjta dinamik që po bëhet në pak a shumë në të gjithë botën. Pra, nuk ka ndonjë diferencë, nuk ka diçka të ndryshme në Shqipëri. Edhe atje kështu po bëhet me radhë. Përsa e përket pjesës tjetër futurimeve, unë ndoshta e thash shkurt, e thash me një fjalë te komenti që bëra që ne nuk kemi të dhënat të qarta për virusin tash quajtur anglez, i cili dihet që me shumicë është në Britani, por nuk janë zbuluar raste në disa shtete të tjera të botës, por që janë akoma raste të cilat sporadike që nuk mund të marrësh masa drastike për disa raste sporadike. Ndryshe është në Angli ku ka një bum të këtyre rasteve. Prandaj, komitetit tani për tani ka vendosur këtë mas, pasaj në lidhje me dinamikën, se si do shkoj, dinamika e shpërndarjes së këtij virusi dhe në vendet e tjera do shikohet pasaj procesi ashtu siç kemi vazhduar të shohim deri tani 24 orë në shtatë ditë javës.